Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ve men tabi'ahum bi ihsan ila yevmiddin. Allahu celle ve ala falendrojm, vetëm për të ndihmën dhe falën kërkojmë. Nëse ne po vazhdojmë edhe sot me lejen e Allahu celle ve ala me njërin prej kushteve të besimit, të sa ti ka përmendur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në hadithin e Xhibrilit. Kur është pyetur Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nga Xhibrili më tregu çka është imani, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam është përgjigjur me kushtet e imanit. Dhe për kushtet e imanit është të besosh në librat e Allahu xhalla xhelalu. Dhe kemi përmendur në takimin e kaluar se çfarë përfshin në veten e tij besimi në librat e Allahu xhalla xhelalu, ku kemi përmendur disa pika, do të thotë që kanë të bëjnë me këtë besim. Dhe padyshim se kur flitet për besimin në librat e Allahu xhalla xhelalu, do të thotë mund të flitet fillimisht në të përgjithshme duke përfshirë të gjitha librat e zbritura dhe qëndrimin ton karshi këtyre librave, e pastaj padyshim se kërkohet që ti kushtohet një takim i veçantë librit të fundit të zbritur fjalës Allahu xhallahu ala Kur'anit. Andaj në kuadër të besimit në librat e Allahu xhallahu ala është besuar edhe në Kur'anin. Mirë po, të ndërruazur, besimi në librat e Allahu xhallahu ala kemi përmendur se i ka disa pika që kemi vënë për tonë takimin e kaluar. Ndërsa ka disa pika shtesë që kanë të bëjnë vetëm me Kur'anin, që nuk kanë të bëjnë me librat e tjera. Do të janë disa pika shtesë të besimit tonë në librat e Allahu xhallahu ala që kanë të bëjnë vetëm me Kur'anin. E këto pika do të flasim për disa për to sot inshallah që takimi më të qartë dhe domthon në mënyrë më konkrete të prezantuar besimin tonë në Kur'an. Kur'ani është libri Allahu xhalla xhelalu i zbritur Muhamedit sallallahu alaihi wasallam përmes Xhibrilit. Dhe çështja e parë që duhet pas parasysh kur flitet për Kur'an është se Kur'ani është fjalë Allahut te bareku teala. Edhe Allahu xhalla xhelalu kështu e ka përmendur në Kur'an. Do thotë e ka përmendur fa ejru hatta yasma kalam Allah. Allah përmendon kur dikush prej idhujtarëve, mushrikinëve dëshon që të afrohet me ndëgju fjalën e Allahut, jepja mundësinë me ndëgju fjalën e Allahut. Allah xhallahu ka quajtur fjala e tij, Kalamullah. Të kaluarën është ngjallë një debat i panevojshëm, mirëpo një tendencë, do të thotë, e pandershme për me e zbe autoritetin e Kur'anit dhe për me ul nivelin e ti nga fjallë Allah Gjallahu Ala në të qenër i kryuar. Këtë debat, sa të padushim, nuk e ka fuqin e vetë dhe nuk është interesant si kurse ka qenë të kaluarën. Mi për të kaluarën është zhvillu një sprovë e madhe ku ka pas djetarë që janë sprovu, ma di janë persekutu si pasoj e këti qëndrimi. Andaj edhe djetarë pastaj kanë fokusu vazhdimisht se Kur'an është fjallë Allah të varë këtala. Prej ti ka fillu dhe të ka Allahu Gjallahu Ala dhe të këthejhet. Është fjallë Allahut që Allahut e vardhe ka folë realisht dhe këto fjallë i ka dëgju dhe i ka marë Gjibrili a.s. dhe ka përcjellë njërë besnike Muhammedit sallallahu a.s. Prej pikave që duhet pasë për asyjë kërflitë për Kur'anin është gjithashtu se Kur'ani të ndërullëzër përdëllim garibet e tjerë ka garancë hynore për ruajtjen e tij. E kjo garancë nuk ka qenë më herët për asnjë libër. Allahu xhalla xhelalu është e vërtetë se ka zbritur Tevratin. Allahu xhalla xhelalu është e vërtetë se ka Injilin, Zeburin dhe fletushkat e Musaut, e Ibrahimit, alsam e të tjera që ne nuk dimë për to, është e vërtetë gjitha dhe këto gjitha ne besojmë. Mirë, po gjithashtu është e vërtetë se në të gjitha këto ka pas dhe vazhdimisht ka ndërhyrje të dorës njerëzore. Dhe për asnjë nga këto libra të mëhershme nuk ka garancë se Allah ka me rujt. Përveç se për Kur'anin, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Ne e kemi zbritur për kujtuesin dhikrin Kur'anin dhe ne kemi me rujt. Çka nuk kupton ruajtja e Kur'anit? Nuk kupton ruajtjen e formulimit të ti dhe ruajtjen e kuptimit të ti gjithashtu. Ruajtje e formulimin nëmkuptan, ruajtjen
e tekstit ti, si ka zbrit, do të mbetet teksti ruaj të tek kiamet. Nuk ka mundësi asë kështë me ndryhy. A ka pas përpjekje me ndryhyn tekst, ka pas të kaluarën. Ka pas, veçanërsh kur, për shambull, mënyrë e komunikimit me njërë ka qenë më e vështirësuar, të sasët. Se për shambull është letë komunikim me së njerëzve, për para ka qenë vështirësuar. Për shambull, nëse një kopje kërën të ka qenë me një vend, ka pas mundësi me u manipulu me një kopje tjetër në vend tjetër. Dhe dhe risa është verifiku, kjo ka qenë procedurë e vështirë. Me gjitha vështirësit e pengesat në komunikim dhe në verifikim, me gjitha është rujtë fjallë Allah të vartë, është rujtë teksti i Koranit. Teksti i Koranit është i rujtën. Këtë tekst që kemi sot paraduar atona, është po i njëti tekst me të gjitha fjallit, fjallet, shkronet e ti, si kurse ka qenë në kone pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe të gjitha tendencët e njerëzve qëllimqi për me e ndryshu tekst i Koranit, kanë dështu. Dhe kanë me dështu. Nga se Allahu xhallahu ala e ka ruajtur këtë libër, para se me ruajtur si libër në shkrim, e ka ruajtur, dhe thot, si kurse Allahu xhallahu ala thot, në gjoksët atyre që Allahu ka dhënë dije. Në zënja përmendës e Koranit, është mrekullia këtë libëri. Asë një libër në botë nuk mësohet përmendësh tekstualisht, edhe pse nuk i dihet fare kuptimi, si kurse fjallë Allahu xhallahu ala Koranit. Ska? Nëse dikush mëson një libër përmesh, spaku në vëllim është më i vogël se Kurani. Individët janë shumë të pak në histori, në gjithë neuron, dhe gjithashtu njerëzit e dinë gjuhën e atij libri që mësojnë. Ndërsa të jetë libër kaq voluminoz dhe gjenerat pas gjenerat në numër kaq të madh të njerëzve të mësohet përmendësh, madje edhe nga ata që asnjë fjallë nga i nuk e kuptojnë, kjo nuk do të pas me libën Allah të Kuranën. Dhe Allah e ka ruajtur këtë Kuran, thash, para se me ruajtur në letër, e ka ruajtur në gjokës e njerëz dhe përë. Besimtarët e drejtë, njerët e devashëm të cilët, e ka mësu Kuranën në përmendësh. E pasta edhe me tekst të ruajtur, me libërë të transmituar, gjenerat pas gjenerat, të mbrojtur. Dhe si kurse e dini historinë e mbledhës e Kuranit, e shumëzimit e Kuranit, e kësë mëllat që gjitha këtu janë të përfundu këtë procedura, sa kanë qenë të gjithë sahabët gjallë. Nuk është të vu Kurani për shemë në kone tabinëve, ose në kone gjenatëve treta, e të kallë, ja, në kone e Bubekrit, në një kopje, pasaj në kone Uthmanit në 7 kopje. Sahabët kanë qenë endë gjallë, dëshmitarët e shpallës kanë qenë gjallë, dhe është ruajtur tekstualisht Kurani. Mirë po në kuadrat e ruajtjes së Kuranit edhe ruajtje e kuptimit të Kuranit. Edhe pse këtu ka pas shumë aty për tendenca për me e shtrembru. Ruajtja e tekstit ka qenë më e lehtë dhe ndërhyrja në te ka qenë më e vështirë. Mirë po, loja me kuptime dhe interpretime ka qenë gjithmonë aktive dhe halasur është aktive. Dhe që t'jepet një interpretim bashkohor Kuranit, modern, konform rrethanave të kohës saktuar e kështu më radhë, që e nxjerrin nga kuptimi i tij esencial dhe origjinal. Po edhe këtë pjesë Allah ka garantuar se ka më rujt. E ka rujt me dietar të devotshëm, e kanë transmetuar dhe kanë përcjell kuptimin e tij gjenerat pas gjenerate, që nga koha e sahabeve e deri në kohën e sotshme. Dhe një nga format më të sigurta të mbrojtjes së kuptimit të Kuranit është ruajtja e Kuranit përmes sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj gjithë tendes me e shtërëmru dhe kuptimin e Koranit, do të rënohet pikësh nga hadithë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, në shumë raste, krahas i sahabëve ka përcjell tekst në Koranit, va ka përcjell edhe kuptimin e Koranit. Duke se këtu është përsim kjo. Andaj për shembull, si kurse ka ndodhur me rastin kur ka zbrit ajeti, Elledhine amenu, olem jelbisu imanu mbi dhulmin, ulaike lehum ul-amnu ve hum muhtedun. Ata të cëtë nuk e kanë veshur besimin e tyre me asnjë njollë të zulumit, padrejësisë, të këtilve u takon siguria dhe këta janë të udhëzuar. Sahabët kanë mbetur në debat, në diskutim, kush janë këta, thuaj vallë që imani i besimit nuk është prek nga padrejësia fare. Dhe kanë diskutu, ka thonë që, do të thotë, a janë ata që realisht kanë linë në islam, si jemë në ata, ne e kena prejkë besimin me padrësi, ose ata ose kanë diskutu, ka dalë pejgamberi s.a.s. e ju ka thonë sahabëve, a e ndini këtë gjenë si kërësullash, po e ja, Rasulullah, në ka shesu këja jetë, tha pejgamberi s.a.s.
fjala dhulmin këto është përshëtim shirku. A e keni lëzu fjallën Allahot në Koran të robit mirë? Ja bunejje la të shrik billah, in në shirke, le dhulmun adhim. Lukmani Alesa me tha birit e ti, birim, mos i ba Allahot shok në adhërim, nga sa shirku, të shëquarit dike në adhërim, Allahot është padrisi e madhe. Që ka si kam su pejgambersëm, dhe dhëtë me e komentu Koranin me Koran, pastaj me hadithet pejgambersëm e kështu më rrëm. Edhe Ibni Abasi radiallahu ta'ala nuk ka thënë se komentimi i Koranit i ka 4 faza që e mbrojnë interpretimin e Koranit të dhënë. Faza e parë është Korani me Koran. Qysh Korani me Koran? Përsham, më një ven, Allahu Gjallahu Ala përmend diçka në mënyrë të përgjithshme, pastaj e detajzon dikon. Pa, do thotë, ky detajzim është qëllimi i kësaj. S'ka mundësi kërkush me intervenu, as me ndryshu, pse? Nëse Korani e mbron Koranin. Allahu Gjallahu Ala thotë në surën Fatiha, ihdina siratal mustaqim. Në zonë rrugën e drejtë. Siratal ladhina an'amta alejhim. Në rrugën e drejtë që ti ke begatu. Kush është ai që Allah i ka begatu? E ka përmendur Allahu Gjallahu Ala në surën Matutje, apo kur flet për njerëz të mirë, se ata janë me ata të cilët an'ama Allahu alejhim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Këta do të jenë në shoqërinë e kujt? E atyre që Allah i ka begatu, të pejgamberve, të njerëzve vërtet, të dëshmorëve, të burrave të mirë, e sa shoqëri e mirë janë këta. Atje e ka përgjithsu ata që i ka begatu, e këtu e ka detajzu. E kështu më radhë. Dhe ka tefsiret njohura gjatë historisë që realisht janë ndërtu kryesisht në këtë formë të tefsirit. Do të thonë, Korani me Koran. Ashtu interpretimi i Koranit përmes Koranit. Po edhe përmes hadithit, si ka të të shembuj, dhe ka shumë shembuj, ku pejgamberi sa zonë e ka komentu Koranin shokëve të ti, dhe ta e kam përcjellë. Pastaj, do të thotë, është e treta, si kur të thotë Ibn Abasi radiallahu ta'ala anhu, në komentimi i Koranit me gjuhën arabe. Koranit është në gjuhën arabe. Dhe vjen diku pra do me komentu, thëtë kjo ajeto kështut, i thimi, gjuhë arabe se pranën këtë interpretim. Edhe gjuhë arabe është mbrojtëse sebeb që Allah ka bë mbrojtëse të Koranit arabe. Dhe jo gjuha e shtrimruar e gjenatit të përmëshme, por gjuha e pasër që ka qenë njohër në kone e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Atë dhe Ibn Abasi ka shumë ajete në Koran, ka raste vetëm në Koran, që i ka kuptu disa gjëra prej poezisë arabëve të kaluarën. Qëka i ka në arabët kësaj, si kanë kuptu këtë arabët e kështë më radhë, për ndaj ka bëllo gjuhë. Dhe e katërta, ka thonë Ibn Abasi radiallahu ta'ala me interpretimin e dietarë të devotshëm. Ma sikur se Ibn Abasi ka qenë sahabet e pejgamberit në kështu më radhë. Edhe sahabet e pejgamberit s.a.s. janë garantues të interpretimit. Se dikush vjen sot me na interpretu Koran në formë caktuar i thimi, a është kjo interpretim e Abu Bekrit? A e ka kuptu kështu mirë? A ka kuptu këtë ajet kështu Ali radhiyallahu anhu? Ja se ka kuptu. Te pika e ke mokit tefsir, si ka pas mundësi kjo ajet një ikë sahabeve e tabinëve e gjenatëve e marrë dikush këtë sikur me kuptu? Po, si bazë me u përdur kuptimi tyre, pasaj me u zhjënu me kuptim bashkohor, në mëse diçka në këtë ku ka dalë dhe tash jep kuptim më të ziruar, kësë prisht punë. Mirë, po në esens me shpik kuptim caktuar, që s'ka qenë farë njërë në atë ku, kështë pa dyshim, e refuzuar nga se Korani refuzon këtë qështje, sunet e refuzon, sahabat e refuzon, gjuarab e refuzon, e kështë më ratë. Përndaj, njënga bindje tona dhe pikave të rëndryme në besimin e Koran është besuarit se Allahu Gjallahu Ala ka ruajtur këtë libër. Ruajtja i thash nënkupton çfarë? Nënkupton ruajtjen e tekstit dhe ruajtjen e edhe të interpretimit të Kuranit. Gjithashtu nga pikat e besimit në Kuran është se ky Kuran është do të thotë libër i zbritur për të gjitha kohrat dhe për të gjitha vendet. Nuk ka sigurisht libër të mëhershëm. Prandaj ai që thotë se ky Kuran është pranë për arabët, ky e ka mohu Kuranin. Raj që ta që kërën është për atë kohë, së është për këtë kohë, përshamë, e ka muhu Koranin. Nga se nga besimi i drejt në Koranin është të besuarit se Korani është për gjithdo kohë dhe për gjithdo vend, për gjithdo popull, për gjithdo civilizim, për gjithdo njëri. Mësimet e Koranin janë valide, janë aktive. Nuk dërëgohen mësimet e Koranit me asgjë.
Sikur se Allah Gjellera, kër e ka lavdu libet, i ka thonë të barek e ledhi nëzële ala abdihi il furkane li jekune li l'alemine në dhira. I madhruar që Allah i cili jazbit rrubit e ti furkanin. Furkanin të e që? Me te ndahat e mira nga kjeqa. Kuptohet për mes ti e drejta nga e padrejta. E vërteta nga e kota. Furkan, darës. A që mundësën kuptimin e dhe ndarën e gjirave që nuk janë bashkë. Zbohen bashkë, a i ka zonë që këtu e në darës. E imanua që a i që e ka zvitë Kur'an e robit ti që t'jetë lil'alemine në dhira, për të gjitha botrat, në kuptim të gjitha kohrat, të gjitha vendet, t'jetë përkujtues për t'avë. Andaj Kur'an i është për çdo kohë dhe Kur'an i është për çdo vendet. Gjithashtu prej bindjeve tona në Kur'anin, dhe pikave të besimit në Kur'an është se Allahu Xhallahu Ala i ka sfiduar njerëzit me këtë libër, edhe njerëzit, edhe gjinët. Madje ka kërkuar që edhe bashkë të bën që të cilë një Kur'an si kurse kë. Dhe pas sfidimit, Allahu Xhallahu Ala ka gjykuar se nuk kanë mundësi marë asme një sure si Kur'ani, e lënë me si Kur'ani. I ka sfidur Allah Gjellu Ala, në shumë ajete, një pëtune, në surën Bekara, Allahu te bareke ve teala i thëtë që fa'tu bi surati mi mithli, e janë i me një sure si kurse kë, një sure si kurse kë e janë i, nëse keni mundësi, s'kam pasë mundësi kur, kam tentu, ka tentu musele me këtë dhabi, a i pegambe i rrashnë që ka dalë, ka tentu me për një sure si surja elem të reke, fa'tu rabu kebi ashabi il fil, për elefantin, bo që sharak është bo, ka silë surë për elefantin, duke të regu që ka është elefanti. Apo, qesharaka e kërkush se lezenat më ata qëri. Gjdo përpjekje edhe mjë afru, ka dështu afru. Cili liber sot gëzën respekt se Kurani? Qëndrushmëri, karshi, sfidave, dalgave tjetës, ndryshimeve të kohës, sikur se Kurani, asë një. Kasi kjo është pja Allah gjithë dhe vërë. Kaj tirat kalojnë me, kalimin e kohës, historisë e kështu me radhër. Dhe Allah i ka sfidu, të atu bisurët i mi mithli, vëndu shuhedakum, thirni edhe kejtë kush i përkra, mindu një la, veç Allah njo, se Allah së përgjigjit këta, Allah ka zike liber, in kuntum sadikin, fe in lem të faalu, nëse nuk e boni, wa len të faalu, ka me pjesën len, që nuk kuptan, do thotë mohim për jetëshëm, kurën e kurës keni me përruarën, kush e ka në këtë fjallë, Allah u gjende valëm, dhe na musliman im cigurët, i mirëhat në aspektin e do të thotë përpjekjeve të caktuara për me i sjell dikush konkurrencë Kur'anit e pamundshme. S'ka mundësi. Wa lan taf'alu wallahu ta. Kurs kemi për këtë e pamundshme. S'uni me sjell atë. Andaj jemi të bindur. Jemi të bindur se ky Kur'an është i pa konkurrencë. Nuk ka mundësi me sjell libër të ngjashëm si ky. Jo libër, madje as kaptin, madje Allah ka thonë aje dikur i ka thënë Allah gjë me net. Nëse bëhen bashkë gjenë dhe njerëzit që të cilin një ajet si kurse kë, s'ka mundësi me cilin, asë një verset, lejmë një kaptinet. Nga bindit të në Kur'an është se kë Kur'an, dhe të e vërtetan vetë vetë në ti, e nuk e kundështan. O le u kane min gheri indillah, le u gjedu fihi khtilafen këthira. Po të ishtë nga ndoku shtjetër pas Allahot, dhe të gjenin të kundërthënjet shumëta. Mirë për meq është nga Allahu, s'ka kundërthënje në të atë. Absolutisht. Nuk ka kundërthënje. Asë një ajet nuk e kundërthënje në të atë. Për kundërzi, e vërdetën dhe e plëtsën dhe e detajzën dhe e sërën. Kësi forma shka. Pa në asë të minë nuk e kundërthënje. Sa janë bërë përpjekje me gjithë? Të në vëzër, që ditëni nga përpjekje në histori, edhe sëtë. Me gjithë se këtu pa thotë kërën kështu thotë apo. A përsa që i bënë kundërshtim. Me lehtësin më të madhe djetarë janë përgjishë, pa asë një të lashë ato. Përsa njerët mi gjithë kundërshtim, apo mënohet me mbrojtë vetën, po këqërni, po në kumdash, po adin qysh, po mënohet dëqysh me mbjetu, me dëshmu, po aki edhe pa sukses, po me gjithë të mundot. Të kërën nuk ka nëve kështu të kësi mundi me onë. Pse? Pse rrali është shumë e qashë, s'ka kundërthënje. Jenë mënu mi a kontesu gjuhën arabe, parë mënu, Kur'anit, që realisht një nga aspektet e të qinë mrekulli është aspektit i gjuhësor. Mi gjithë,
në aspektin e gjuhës me gjithë kundërthënje dhe kundërshtime të rregullave gjuhës. Dhe kjo ka dështuar. Absolutisht, në asnjë mënyrë. Andaj, kjo është pikë menazime kuptuar se Kurani nuk kundërshton njerit e ti. Nuk ka ardhë, dhe mund me diqka që dikush mund me gjithë të metan të e. Pse? Për fakt njësorin nga Allahu të barë e këtore. Gjështu prej, bindje të në Kurani është se Kurani gjithashtu të ndrullazër ka ardhë si liber përmbyllës i të gjitha shpallëve tjera. Dhe me ardhën e Kuranit do të derogohen të gjitha libet e tjerë. Edhe po të kishin me mbet libet e mehershëm, në saktësit e kohës së zbritjes, më në pandryshin fare, të vratë është që kjo që, qaj, që i ka gjithë mësatë e sotë, që kjo me konë, jo që ka, s'po flasë për ndryshimet, nuk po flasë për ndërhyret e dorës njëzore, jo, edhe heqmës më ndërhyrë dorës njëzore. Edhe me qenë të vratë si kur se i ka gjithë mësot, alësëm, atë ditë, që ashtu i njët i pandryshëm. Edhe me qenë i njëli si kur se i ka zbit i saot, alësëm, i njëti, fjale Allahot, fone kry, i pandryshëm. Me gjithat, Kurani e ka shfuqizu dhe vëpruajt me to. Kur ka arë Kurani, ka shfuqizu dhe vëpruajt me ato libra. Allahu Gjellë Gjellë të tëtë në Kuran, wa enzelna i lejke l'kitabe bil haqqi musaddiqan lima bejni edhehi min l'kitabi, wa muhejminen alej. Surën Maide, në jetin 40, Allahu Gjallahu Ala thot, ta kemi zbrit ty librin bil haq, me të vërtet. Ta nuk është kjo talë, ja së kotët, me të vërtet, kemi zbrit, musaddiqan lima bejne edhehi, wa muhejminen alej. Shukaj, do të raportin e Kur'anit me libat e mehershëm. Kjo e të kalëzën. Vërtetuas i asaj që ka zbrit me herët, në Kurani vërtetan se ka pas libra para Kuranit. Kurani e vërtetan të vratin. Kurani e vërtetan Injilin. Kjo është e para. Raporti i Kurani me libat e tjerë është vërtetimi i libat me të mëhershëm. Dhe asaj që ka në të libra, që kam bit hynore, ju e që është njerëzore. Ajo që kam bit hynore, Kurani e vërtetan. Dhe krasaj, muhejminin alejhi dhe dërëguës i asaj që ka qenë me herë. Muhejmin është ajo që është, do të në e përsin dhe tjerëve. Që kështë është emni Allah El Muhejmin. Allah është El Muhejmin. Fjallat ti është e fundit, gjykimi ti është i fundit. Aja është në bikreset e ti. Aja është në e përsin dhe kreset e ti. Asë kështë nuk është i barabar me te. Edhe fjallat Allah është Muhejmin. E ka emni Muhejmin. Kurani, që ka imi Muhejmin? Në të aj që, realisht, është në bi libet e tjerë. Fjallat ti, shpallja ti, kuptimi ti, dhe mëhonë, gjykimit e ti e kështë më ram. Andaj, Kurani ka dërëgu. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka pasur ditë Omerin radhiyallahu ta'ala anhu me një copë të Tevratit në dorë. Dhe i tha: "Ma hadha ya Umar?" "A çka ke Umar?" "Tha ya Rasulullah, një pjesë e Tevratit Musaut." Ka pasur se Omeri më lexu me po. Libri ka thënë Musaut atë. Tha pejgamberi: "Lera to Musa." "Lera to Umar." Nga se dhe Musa alsa më qenë gjallë, "Ma wasi'ahu illa ittiba'i." Nuk ishte më pas që të rrug pas me ndjekmë. Musa me konë gjallë, alehi sallam, nuk kështë me pas drejt me punu me të vratë, që ati i ka zbitë. Kështë me qenë pasusi, Muhammedit sallasem. Përndaj edhe Isau, alesem, ko zbet me kohën e fundit, nga shenet e ditë se kiametit është, ardhe Isau, alesem, apo, i cilë vranë dhe gjallin, edhe vendosë vrecin të tokë, kjo është nga shenet e më dha për ditë se gjykimit. Këthimi i Isau, alesem, në tokë, nga se Isau, alesem, nuk është i vram, asë nuk është i kryzum, mirë pa Allah e ka ngritë e kaj, e ka shpëtu Allah nga dora zlumë qarëve. E aj ku zbret në tokë, me qëka ka me gjyku në tokë? Me qëka ka me pru? Me Kur'an, jo me Injil, me Kur'an. Nga se ka arë në kohën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Pej kur ka arë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, të erin dini kamerit, ketë kjo kohë qëtë kohë e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Adhe i shtika vjen Isa alaihi wasallam gjykon me dhe me pru me Kur'an, jo me Injil. Pse? Pse Kurani është muhejmin, Kurani ka ardhë në bilim atir, i ka dërëgu dhe i ka shkuqizu ata libra. Mirë pënën të tërë, nuk i ka shpalt pa vlefshëm, jo. Nuk i ka shpalt të pasakt, jo, është e sakt. I pëtash ata, nuk janë mund fuqi, në fuqi është fjallë Allah të bareke o talëvën. Gjithashtu prej bindjeve tona, ta është ka shumë ta, mirë po, për fond, bindjeve tona për Kuranin dhe pikave të besimin të ashtë, se
Leximi i Kur'anit është ibadet. Do thot, dallon nga çdo libër tjetër. Libër tjetër për shkak për mi lezu, ibadet është nëse për shkak njëri mëson për tyne, kupton ose ja, me Kur'an veç leximit tinë, edhe pse kupton fare. Heqt asnjë fjalë se merr vesh. Veç leximi i tij është sevap. Ulemati kanë muta'abbadun bi tilawatihi. Donë kjo blenë veç për Kur'an. Donë është adhurim, ibadet është leximi i tij. Një shkrojnë e ti, i ka 10 sevape. Ka thonë pejgamberi s.a.s. se nuk po them elif, lam, mim, një shkrojnë, po them elif, shkrojnë, lam, shkrojnë, mim, shkrojnë. Donë elif, lam, mim. Ramon, si ka surit që i fëllim elif, lam, mim. Një shkrojnë e ti, i ka 10 sevape. Leximi ti është ibadet. Adhurim të kalau të bare kota. Sikur se me fol namaz për shembull, me fol namaz ibadet, me agjëri ibadet, me përmend Allahun ibadet, me don sadaka ibadet, adhurim, edhe leximi i Kur'anit është ibadet. Është ibadet. Dhe është, do të thotë, ndërmjetësues tek Allahu xhallahu ala ditën e gjykimit. Ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Iqra'ul Qur'ana." Lezoni Kur'an, "Fa'innahu ya'ti shafi'an yawm al-qiyamah." Nga saj do tjetë ndërmjetësuas për juve ditë e gjykimit. A, ndërmjetësuas për besimtare, ditën e gjykimit të fërë. Përnej, kjo është bindja jënë për Koranin, dhe Korani ka shumë emra që Allah të barë dhe ka emërtu me te, dhe gjitha këta emra, realisht nuk janë thjesht emra, dhe nuk janë, dhe më honë, si kurse disa kanë dosh me keq kuptu, apo me keq interpretu, se fritit për disa kupit kërë janë. Një Koran është, pe i ka disa emra. Kjo nuk është e pazakonshme njëtë e njerëzve. Njëri është e ka emrin filan, ama është trim, është i mirë, është i guzim, shumë e kështë më rrëllë. A i bjen që jenë 5 njerëz? Jo, një është, të jenë cilësi ti në emrë. Edhe Kurani ka shumë emrë, për një libër bëhet fjallë, veç, një libër, fjallë Allah të barë këtala, mi po këto e mërtime dëmonë të regojnë se qka është në Kurani. Roli ti, detyra ti, ndikimi ti, e kështu më radhë nga ato që japin emnat e Kur'anit. Rajta, në vëzër, është e kërkuar nga besimtarët që me i kërtu vëmendje Kur'anit. Me i kërtu vëmendje dhe mas me e braktis Kur'anin, mas me lën anash Kur'anin. Nëse pejgamberi s.a.s. si kërse ka në Kur'an, është anku të kala gjellewale për braktisjen që poplit tje ka bërë Kur'anin. Në kallë rësullu, ja rabbi inë kaumi të khadhu hadhe lë Kur'an e mehgjura. Dhe i dërguar i uankua të Allah duke thënë, o Zotë jam, popli jam e braktisi këtë Kur'an. E kur djetarë kanë folë për braktis në Kur'anit, pa dujmë se braktisja më e ma dhe Kur'an është mosbesimin të, refuzimi ti. Kjo braktisja më e të mërshme, më e keqe e Kur'an. Mirë, po nën këtë kohë dhe tjera braktisja. A ka mënë si ti kur që beson Kur'an, me këtu që i përmandëm, dhe gjithashtu do më thonë, e pranan, mirë po me braktis, ka mënë si. Format e braktisë të Kur'an, djetarët i kam përmenë në disa. Braktisja e leximit të ti. Nuk e lexojnë. Kalojnë javë, muaj, se qërë libën e Allah Gjellar. Kjo braktisja. Kjo braktisja. Mos leximi ditori ti është braktisja. Braktisja e kuptimit të ti. Lexon Kur'an, a ma s'kupton kur gjë. Edhe kjo është forma e braktisja, duhet me lexu, kështu që duhet ta shkëna përkthime. Kur'an e qërë shqip, lexon. Braktisja e meditimit të ti. Me mora ajetet se këtu me meditu, qa ka thonë Zotit për këtë, ku e gjendje jam, si jam e përbëti ajetit, me meditu, përshamë mu shme marë surën e caktuar të Koranit, surën Hujurat, ku Allah Gjellera, qënë nga fillimi i kse surës përmend probleme shëshnore, bërvikimi i lajmeve, mos nga të reset mes njerëz dhe, nëse njerëz nga të ronë qësh musil me njerëz, mos përqeshti njerëz, mos u talni me njerëz, mos përgojani, mos spionani, mos ndjekni të meta, një që regull aty. Thot njëri, ku jam unë me këta jetë? Allah përmenë përshamë banorët e gjenetit dhe ka të zënë, këta kanë orë gjenet përshka këtë këtyre veprave, 1, 2, 3, 4, i ban njëri vepër të shku me një letër, qartë, Allah dhe të përqit vepër, përqit, s'ka të në ujë për komendë shumë. Thot, ku jam unë me këtë vepër? A e bëjnë këtë vepër? I përmenë Allah banorët e gjenemit përshamë, i merë i shkun cilësit e banorët e gjenemit. E dhe të, unë e këtë vepër e kam, Allah në arrujtë, pëndau, ku jam unë me këtë, e kështu më radhë, meditim. Nga format e braktisë është braktisja e të gjykuarit me të.
Allahu ka gjykuar në Kur'an se kjo vepër e ndaluar, kjo e lejuar, kjo nuk bën. Braktisja e gjykimit me të është nga format e braktisjes. Dhe lënë sikur pas spinë. Dhe gjithashtu nga format e braktisjes është braktisja e të shëruarit me të. Me përdo si shërim. Aisha radhiyallahu ta'ala anha thot, kushdo që ankohej, shikoni, kushdo që ankohej në shtëpinë e pejgamberit sa se ka dhimbje në një vend të trupit, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ia vendosë dorën dhe i këndon në surën Falak edhe Nas. Kur është smu pejgamberi sa Aisha radhiyallahu anha thot, kur është smu pejgamberi sa sallam në fundit e si, dhe nuk kishte fuqi as durt me ngrit. Apo, thot Aisha, unë i këndoj Kur'an. I këndoj Kur'an, ndërsa me dorë në ti bekuar, i helevis ke dorë, me dorë në ti i bekume, me fërku trupin e ti, ndërsa Aisha i ka këndu Kur'an atë. Andaj, nënë, Kur'ani është edhe përshërim. Kjo nuk pengon me shkune i ti mjeku, me marë medikamenti, jo për këtë, kjo s'pengon, mirë po. Edhe për smunje organike, jo që për ato që dojnë shpirtnore, ose atë, jo, edhe për organike, dhem kryt, dhem barku, dhem një qka, shkot e mjeku, meri hapat e duhur, s'prish pun, mirë, po krasaj, që të dorën, kënëja surën Fatiha, Elhamdulillah, Rabbul Alamin, Ar-Rahman, Ar-Rahim, me bindje, se është shifa, Allah i ka thonë, shifa kronit, është ilaq, është shërim, jo ilaq, shërim, shifa është shërim, vendosën kokë, dorën kokë, e kënë surën Falak, e surën Nas, e kështë mërë, edhe këtë mënyrë të Kurani duhet me përdorë, mos me praktisë, ndaj gjitha këtu e në forma, që realisht besimtari mbiton ndërton raporte me Kur'anin, nuk e braktis Kur'anin, e shumë ka që ka me u thonë për Kur'anin, Allahu na bëf nga ta që nuk e braktisin Kur'anin në asë një mënyrë, punojnë me te dhe janë të lidhur me te dunja dhe aj ndërmjetësën për ta ditë në gjykimit, për futjen gjene dhe për falet të mëkatëve të kalau gjene vëna. Për nëzën, këtu e në disa pika që kanë me Kur'anin, në kuadrë të besim në libra, nga se për Kur'an duhet shumë me fol, edhe na këtu kemi pas një cikl të gjatë, do më që ka pas bëjmë me Kur'an, atje kemi shpjeguar shumë rregulla që kanë pas bëjmë me Kur'anin dhe mësime, mirë po këtu vetëm si një lloj plotësimi i besimit në librat e Allahut të barëkuar, nga se edhe kjo është libri i Allahut që duhet kemi parasysh pikat e besimit të që dallojnë nga pikat e besimit në librat e tjera të zbritur nga Allahu xhallahu ta'ala. Zoti shpreh përmendjen me kaq për sot deri takimin e ardhshëm, Zoti ruaj. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammadu wa alihi wa sahbihi sallam.